Plejada e parë e studentëve të regjisë së filmit dhe asaj televizive. Kështu i ka cilësuar rektori i Akademisë së Arteve Petrit Malaj, të sapo diplomuarit e degës regjist, që kanë prezantuar me këtë rast edhe punimet e tyre të diplomës. Të coni sa të kitë marrë gjërat brënda, unë edhe ike. O, se më fritë dhe pak. Sa fritë. Gjasht filma me metrazh të shkurtër, të inspiruar jo vetëm nga jeta e përditshme e studentëve, por edhe çdo shqiptari, janë shfaqur në kineman verore të akademisë. Përmes subjekteve të thjeshta dhe skenave të sëpërditshmes, regjizorët e rinj kanë arritur të përcjellin mesazhe të forta njerëzore. Unë e di se ju jeni shumë të zënë me punën tuaj andaj në qytet. Të udhëhequr nga regjizori dhe profesori Gjergj Gjuvani, janë realizuar filmat Vdekja e Gjysh Trifonit, Shtremët, Jetë Paralele, Dita e Pare Punës, Mysafirët dhe Përtej Kufive.